Policia rrugore e Lezhës vijon me kontrole të shtuara duke përdorur radar, dron, alkol testues, kamera, aparat fotografik për evidentimin dhe ndëshkimin e shkelësve të kodit rrugor me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Si rezultati kontroleve të shtuara për gjatë një jave janë arrestuar e proceduar 21 drejtues mjetësh nga të cilët 6 janë arrestuar në flagrancë për drejtim mjeti në gjendje të dehur, 4 janë arrestuar në flagrancë për drejtim mjeti pa leje drejtimi dhe 11 janë proceduar në gjendje të lirë për shkak të moshës së mitur. Po si rezultati këtyre kontroleve, janë pezulluar 35 leje drejtimi, nga të cilat 20 për shpejtësi mbi normat e lejuara dhe 15 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit. Janë vendosur 630 masa administrative, nga të cilat 15 për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit, 60 për mos përdorim të rripit të sigurimit, 24 për përdorim të celularit, 290 për parakalime të gabuara apo manovra të rrezikshme dhe 241 masa për shkelje të tjera të kodit rrugor. Po gjatë këtyre kontrolleve janë shoqëruar për verifikim në komisariatet e policisë Kurbin dhe Lezhë, 8 shtetas, krahas punës së pandërprerë për evidentimin dhe ndëshkimin e atyre drejtuesve që drejtojnë mjetet në gjendje të dehur apo me shpejtësi të normave të kaluara. Shërbimet e policisë rrugore kanë evidentuar dhe goditur një rast të shpërndarjes së lëndëve narkotike në doza, një rast armbajtjes pa leje, si dhe kanë kapur një person në kërkim për veprën penale vjedhja për llogaritë e komisariatit të policisë së Kavajës. Është bërë bllokimi i 7 mjeteve për mungesë dokumentacioni, si dhe i 5 mjeteve të tjera që qarkullonin me masa administrative të pashlyera, 5 deri në 12 masa administrative. Gjithashtu, është proceduar penalisht në gjendje të lirë një drejtues mjeti për kundërshtim të punonjësit të policisë. Policia rrugore në drejtorinë vendore të policisë në Lezhë është e vendosur për të ndëshkuar cilindo shkelës të kodit rrugor, i cili duke mos respektuar rregullat e qarkullimit, kthehet në burim aksidenti për veten dhe për përdoruesit e tjerë të rrugës.